Leximi nga apostulli i ditës. Letra e përgjithshme e apostull Judës, vargjet 1:25. Juda, shërbëtori i Jesu Krishtit dhe i vëllai i Jakovit, të thirrurve që janë të shenjtëruar prej Perëndisë atë dhe të ruajtur prej Jesu Krishtit, për dëllim dhe paqe dhe dashuri u shumoft mbi ju. Të dashur, pasi vë çdo kujdes t'ju shkrua juve për shpëtimin e përbashkët, pata nevojë t'ju shkruaj e t'ju lutem të luftoni për besimin që ju dha një herë shenjtorëve, sepse hyn fshehur as disa njerëz të cilët çmoti ishin parashkruar për këtë dënim, njerëz të pabesë që kthejnë hirin e Perëndisë tonë në ndyrësi dhe mohojnë të vetmin sovran dhe Zotin tonë Jesu Krisht. Edhe dua t'ju kujtoj, ndonë se ju e dini këtë, se Zoti si shpëtoi popullin nga dheu i Egjiptit, pastaj i zhduku ata që nuk besuan. Edhe ëngjëjt që nuk ruajtën gjendjen e tyre të parë, por e lanë vendin e tyre, i ka ruajtur me pranga të përjetshme në errësirë për gjyqjen e ditës së madhe. Por si Sodoma e Gomora dhe qytetet rreth tyre që u dhanë në përdalje sipas mënyrës së atyre dhe shkuan prapamishit të huaj, janë vënë përpara për shembull duke u munduar me zjarr të përjetshëm. Gjithashtu edhe këta duke parë ëndra, ndoten trupin edhe nuk përfillin pushtetin dhe ofiqet i shajnë. Edhe Mikhaili kryeëngjëlli, kur duke luftuar grindej me djallin për trupin e Mojsiut, nuk guxoi të bjerë kundër atij ndonjë dënim blasfemie, por tha: Zoti të qortoft. Edhe këta për gjëra që nuk i din flasin keq, dhe për ato që din nga natyra si shtas pa mend prishen. Mirë ata, sepse ecën në udhën e Kainit dhe për fitim u derdhën me vrap pas mashtrimit të Balaamit dhe humbën në kundërshtimin e Koreut. Këta janë këllira në gostit e dashurisë tuaj, kur hanë e pinë bashkë me ju pa frikë dhe kullosin veten e tyre. Janë re pa ujë, që sillen ande e këndej për e errave. Janë ndruar vjeshte të pafrytshëm, 2 herë të vdekur, të shkullur nga rënjët. Val deti të egra që shkumëzojnë turpet e tyre, yje që ende në ndeje këtej për të cilët të shëruajtur errësira e zezë për gjithë jetën. Edhe për këta profetizoi Enohu, i shtati nga Adami duke thënë: Ja tek erdhi Zoti me mira për shenjtorëve të tij, që të bëj gjyq për të gjithë dhe të qortoj gjithë të pabesët në mes të atyre, me gjithë veprat e pabesisë së atyre që punuan me pabesi, dhe për të gjitha fjalët e ashpra që mëkatarët e pabesë folën kundër tij. Këta janë ankues, çoraman, që ecin sipas dëshirave të tyre dhe goja e tyre flet fjalë fort të fryra, dhe përkëdhelin njerëz që të kenë përfitim nga ata. Po ju të dashur, kujtoni fjalët që u parathan nga apostujt e Zotit tonë Jesu Krisht, se ju thoshin juve, se në kohën e fundit do të ketë përqeshës që do të ecin sipas dëshirimeve të pabesisë së tyre. Këta janë ata që përçajnë, shtazor që s'kan shpirt. Po ju të dashur, duke ndërtuar veten tuaj mbi besimin tuaj tepër të shenjtë, e duke u falur me shpirt të shenjtë, ruani veten tuaj në dashurinë e Perëndisë, duke pritur për dëllimin e Zotit tonë Jesu Krisht për jetë të përjetshme. Edhe disa përdëllejini kur diskutojnë me ju, edhe të tjerë shpëtojini me frikë duke i rrëmbyer nga zjarri dhe duke u rryer edhe rrobën e folliqur nga trupi. Edhe ati që mund t'ju ruajë të pafajshëm dhe t'ju qëndrojë përpara lavdisë së tij pa tëmet e me ngazëllim, Perëndisë së vetëm të ditur, shpëtimtari ton i qoftë lavdi dhe madhëri, fuqi dhe pushtet, edhe tani edhe në gjithë jetët e përjetshme. Amin. Leximi nga Ungjilli sipas Joanit, kapitulli 14, vargjet 21-24. Ai që ka porositë e mia dhe i ruan, ky është ai që më do. Edhe ai që më do të duhet prej atit tim, dhe unë do ta dua, e do të tregoj veten time tek ai. I thot Juda, jo Iskarioti: Zot, çu bë që do të tregosh veten tënde tek ne, jo tek bota? Isu ju përgjigj dhe i tha: Në më do ndonjë, fjalën time do ta ruaj, dhe atin do ta doj, e do të vim tek ai e do të bëjmë banesë tek ai. Ai që s'më do fjalët e mia nuk i ruan, dhe fjala që dëgjoni nuk është imja, por e atit që më dërgoi.